që bëjnë sens. Nuk është debat, s'mund të jetë debat, që të marim vëndin peng. Debati që artificialisht ka marë peng mediat për gjithë këto kohë, beslidhja dhe beslikja. Nuk është ky debati. Aje, kush është me beslidhjen, kush me besliken? Pa kuptim, humbje kohë, humbje energjisht, degradim, degradimi madh dhe goditje e shpresës se në këtë vënd mund jetohet normalisht dhe se këtë vënd nuk është peng i atyre që shfaqen televizor, sigur janë ata dhe pas atyre s'ka asgjë tjetër. Unë besoj që kapërcimi modelit është sfida e freshit sot. Transformimi i rrugëve tradicionale të komunikimit dhe i rrugëve tradicionale të bashkëtuaj në këtë organizat në rrugë që janë të thjeshta dhe janë të aksesueshme për gjithë. Për fat keq, freshi e ka pasur dhe vazhdon të ketë një smundje që ne kemi problem në organizata dhe Partisë Socialiste. Smundjen e mbylljes, smundjen e të drejtës pronës mbi strukturën, të vogël apo të madhe, dhe smundjen e kompeticionit për të zgjedhur të papasuar me kompeticionin që përmes zgjedhjes dhe pas zgjedhjes organizata të shkoi më tutje. Besoj që risia që ne kemi futur në Partinë Socialiste e bashkëdrejtimit të organizatave me burra, djem dhe gra dhe vajza, pra me dy kryetar, është gjë e dur për të bërë me freshin. Freshin nuk mund drejtohet dhe s'ka pse drejtohet vetëm nga ideal, po duhet drejtohet nga ideal dhe nga i vajz. Dhe hapja e rrugës për më shumë vajza është hapja e rrugës për më shumë mend, që ta themi deri në fund.